zbulohet në Grenlandë një koloni e re e arinjve polar, më të izoluarit në planet. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Shkrirja e shpejtë e akullit të detit në Arktik përbën një kërcënim serios për mbijetesën e arinjve polar, të cilët e përdorin atë si një platform për të gjuajtur foka. Por shkencëtarët kanë identifikuar një popullat të re arinjsh polar në Grenlandën juglindore, të cilat përdorin copa akulli që shkputen nga akullnajet e ujrave të ëmbla në rajon. Zbulimi i tyre, i përshkruar në një studim të botuar të njëjtën në revistën prestigjioze Science, hap mundësinë që të paktën disa përfaqësues të kësaj specie të mund të mbijetojnë gjatë shekullit, duke ditur se akulli i detit arktik përfundimisht duhet të zhduket plotësisht gjatë verës. Një nga pyetjet kryesore është se ku do të jenë në gjendje të qëndrojnë arinjt polar, i tha af për Kristin Laidre, një shkencëtare në Universitetin e Washingtonit dhe Institutin e Burimeve Natyrore të Grenlandës. Ajo dhe kolegët e saj fillimisht kaluan 2 vjet duke intervistuar gjuetarët inuit. Më pas ata filluan punën e tyre në teren, të kryer midis 2015 dhe 2021, në një rajon të nënstudiuar për shkak të motit të paparashikueshëm, rreshjeve të mëdha të borës dhe maleve. Çdo vit studiuesit kalonin një muaj atje në pranverë, duke qëndruar sa më afër vendit të jetës së këtyre arinjve polar, 2 orë larg me helikopter. Rezervat e karburantit duhet të vendoseshin paraprakisht në rrugë. Kjo popullsi ka a priori disa qindra individ. Arinjt u pajisën me pajisje gjurmuese satelitore dhe u mblodhën mostra të adnës, ose duke kapur disa prej tyre ose duke përdorur shigjeta për të marrë biopsi. Kjo është popullata më e izoluar gjenetikisht e arinjve polar në planet, tha bashkautori i studimit Beth Shapiro, një gjenetiste në Universitetin e Kalifornisë, Santa Cruz. Ne e dim se kjo popullsi ka jetuar veç mas nga arinjt e tjerë polar për të paktën disa qindra vjet. Ndryshe nga kushërinjt e tyre, këta arinjt polar janë më shumë trup shtëpie dhe nuk shkojnë larg për të gjuajtur. Izolimi tyre rrjedh nga gjeografia e vendit ku ata jetojnë, një pejzazh kompleks fjordësh në majën jugore të Grenlandës, shumë poshtë rrethit arktik, pa ku të shkojnë. Në perëndim male mbreslënëse dhe në lindje ujrat e ngushticës së Danimarkës, me një rrymë të shpejtë përgjatë brigjeve në drejtim të jugut. Vazhdimi pas reklamës, kur e gjejnë veten të mbartur nga kjo rrymë, ata kërcejnë nga akulli dhe ecin përsëri në fjordet e tyre, shpjegoi Kristin Laidre. Sipas studiuesve, disa arinj duhet të udhëtonin më shumë se 150 km për të kthyer në shtëpi. Ndërsa akulli i detit, uji i detit ofron një platformë gjuetie për shumicën e rreth 26.000 arinjve polar të Arktikut, në juglindje të Grenlandës arinjt polar kanë akses në të vetëm për 4 muaj. Midis shkurtit dhe fundit të majit. Gjatë 8 muajve të tjerë, ata mbështeten në copa akullit të ujrave të ëmbla që shkputen nga akullnajat dhe përfundojnë direkt në det. Kombinimi i fjordeve, prodhimi i lartë i akullit dhe rezervuari i madh i akullit nga shtresa e akullit të Grenlandës është ajo që aktualisht siguron furnizim të vazhdueshëm me akull nga akullnajat, tha Tyler Moon, bashkëautore, në një deklaratë. Studim. Mbetet shumë për të studiuar në arinjt polar të kësaj pjese të Grenlandës. Matjet kanë treguar se femrat e rritura janë disi më të vogla se mesatarja dhe duket se kanë më pak të rinj. Por është e vështirë të nxirren përfundime në mungesë të të dhënave afatgjata. Kristin Laidre paralajmëron se duhet të kemi kujdes nga vendosja e shumë shpresave në këtë studim. Arinjt polar, kafsh fikon në vetvete, por edhe një burim i çmuar për njerëzit e rajonit, nuk do të shpëtohen pa veprime urgjente për të luftuar ndryshimet klimatike. Por kjo popullsi mund të ketë një shans më të mirë për të mbijetuar se të tjerët. Dhe rajonet të tjera të Grenlandës kanë akullnajat që përfundojnë drejt për drejt në det, ato mund të bëhen në të ardhmen streha të vogla klimatike.